Qarqet artistike të Shqipërisë, veçanërisht kinematografia, po përballen vitet e fundit me një seri mungesash teknike dhe administrative. Artistët e rinj janë të shqetësuar se atyre nuk po jepet mundësia të shfaqin talentin dhe mesazhet e tyre për jetën shqiptare. Interesimi shtetëror dhe privat është i pakët për prodhimet kinematografike vendase, ndërsa regjisorët të rinj si Joni Shanaj mendojnë se bashkë me fondet, ka ngrirë edhe vizioni shoqërisë për vlerën e kinematografisë shqiptare. Zoti Shanaj sapo ka hedhur në treg filmin e ti Farmakon. Gjatë krimit filmit, ai u përball me vështirësit shumëta teknike dhe mundësit të kaluara mbi kineman shqiptare. Korrespondenti ynë, Ilirana Golli, përgatiti nga Tirana materialin në vazhdim. Regjizori i filmit Joni Shanaj është një prej artistëve të rinj që dëshirojnë të japin njerëzve mesazhe të kohës së sotme. Ai e realizoi filmin artistik Farmakon me vështirësish jo të vogla. Qysh në premierë në shfaqjet e kinemas apo televizionit, filmi i tij u prit mjaft mirë nga kritika dhe shtypi. Ai trajtoi me guxim temën delikate të bllokimit të energjive rinore dhe të vetmisë që ndjen brezi përballë sfidave të jetës moderne. Filmi Farmakon trajton një temë të sotme duke jo larguar orientalizmit, izolimit dhe çmimit. Ndoshta njeriu më i vetmuar në Shqipëri është ai që krijon ose ai që ka ide se si gjërat mund të bëhen ndryshe. Kjo është një nga fatkeqësitë ndoshta tek ne se nuk kemi arritur dot të gjenerojmë një shoqëri e cila është e hapur për ide, alternativa dhe diversitet. Pra kemi një trajçmëri e cila vazhdon të jetë asfiksuese, mund ta quaj unë. Kemi një lloj stereotipi të bërit gjërave ndajt për te cilit nuk po kalojmë dot. Sipas regjisorit Shanaj, filmi Farmakon te kalon ballkanizmin dhe egzotizmin, dukuri nga të cilat ka vuajtur kinemaja shqiptare këtyre viteve. Ai thotë se përmes kinematografisë krijuesit zhvillojnë shoqërinë duke te kaluar izolimin dhe bllokimin. Kinemaja shqiptare, thotë regjisori Shanaj, po mbijeton me filma shumë të mirë, por prodhimi kinematografik është shumë i vogël. I vetëm dy filma në vit dhe kjo e mban atë larg nga shoqëria. Filmi shqiptar nuk është pjesë e jetës në këtë vend, thekson ai. Por ne nuk kemi arritur dot të fusim një brez triki në astësh. Dhe ajo që është imediate dhe është kërkesë e kohës tani është që të fusim në lojë, në tregun kinematografik një brez triki në astësh, i cili i flet realitetit sotëm, i cili relatohet me Shqipërinë e sotme. Si kineast i ri, Joni përfshiu shumë të rinj në grupin e tij të punës dhe punoi me një grup të zgjedhur artistësh për filmin e tij. Kur nisi të shkruaj skenarin disa vjet më para, i mendonte se rinia dhe shoqëria shqiptare ishin të bllokuar në ngërçe. Shqipëria ka një popullsi në moshë të re dhe pengimi i rinisë është problem serioz, thekson ai. Ngërçi vazhdon edhe në fushën e kinemas, ku shumë krijues të rinj përgatiten në dy shkolla arti dhe nuk shprehin dot idetë e tyre para publikut. Dhe jemi në një moment kur këta zëra krijuesish pa i dhënë direktiva se çfarë duhet bëjnë, ata thjesht duhet të jepet mundësia të vetë artikulohen. No? Dhe mendoj se në momentin kur do të arrim të kemi një shkallë më të lartë prodhimi, në përgjithësi si shoqëri, ne vuajm nga mungesa e prodhimit. Edhe kinemaja është një pasqyrë e këtij realiteti. Shqipëria ka sot media të zhvilluara, thot Joni, por shoqëria ka nevojë edhe për zëra të tjerë, shkrimtar, piktor dhe kineast. Sipas tij, vështirësitë fillimisht janë financiare dhe teknike, por ato shtohen edhe prej mungesës së vizionit në administrimin e arteve shqiptare. Institucionet janë mjaftuar me minimale, thot zoti Shana, ndërkohë që një brez i tërë kineastës pret të artikulohet dhe të shprehet edhe veta. Mendoj në momentin kur ky brez i ri do të arritë të shfaq zërin e tij, kur të arritë të shfaq vetveten me përballjet që ai ka me realitetin e tij, atëherë mendoj që kinemaja shqiptare do t'i kthehet jo vetëm publikut ton, por edhe do të arritë të ketë rezultate edhe jashtë Shqipërisë, sepse atëherë ajo do të jetë e vërtetë. Në momentin që ke zëra krijuesish, të cilët janë të lidhur me këtë terren, me këtë vend, dhe këta kanë shansin të artikulohen, atëherë do të kemi një kinematografi që është më afër të vërtetës. Artet figurative shqiptare, sidomos kinematografia, po përballen vitet e fundit me vështirësi jo të vogla teknike dhe financiare, të cilat her pas here kanë vënë në dyshim edhe ekzistencën e saj, nisur nga prodhimi minimal që del në tregun artistik shqiptar. Për zërin e Amerikës, Ilirana Golli, Tiranë.